Zotë Megjithi, ju keni arritur një fitore për 13 mandatesh, koalicioni vlen. Çfarë do thotë për juve dhe koalicionin tuaj kjo fitore? E para, dhe më thonë, nuk ka përfundu procesi zgjedhor, dhe më thonë, du të apresim përfundon krejtësisht, po për të pa rezultatin definitiv. A që mund të them, për herë të parë, pra në historinë në Maqedonisë, opozita shqiptare ka te kaluar numrin 100.000. Nëse kemi parasysh se në të kaluarën ka pas dikun 250.000 vota aktive, mirë po 4-5 vitet e fundit ka një migrim alarmant dhe me shumë përgjithësi e tham që nuk ka ma shumë se 200.000 vota shqiptare aktive. Dhe marja e 107.000 votave, dhe më thonë, të tregon se është legitimitet i pastër, dhe më thonë, në kampin politik shqiptar, tregoj se defekti ka qenë tek opozita në këto 10 vitet, sepse shqiptarët kanë votuar për ndryshim 10 vitet e kaluara, nuk ishte unifikim bashkim të opozitës. Tash u bashkum dhe popullin nuk në la në loq, pra ditën e zgjedhjeve dha verdiktin që janë për ndryshime dhe për të dhënë shans një gjeneratë të re, një ekipi të ri, pra një motiv i ri për ta përmirësuar dhe këtë shpresën tek të rritë që po ikin. Kur jemi të kjo shpresë, duke që ju keni premtuar, mbrëmë gjatë fjalimit tuaj se do të kthejmë punësimin, do të kthejmë ata që janë në diasporë, do të kthejmë dhe ne do të krijojmë një klim të re për Maqedoninë. Ose këto përshmëri, a janë të sakta të sratë ju keni bërë gjatë fushantes dhe a do të imbardit të këqeveri jashme? E para ajo ishte pak me ironi, dhe më thonë, dhe një përgjigjen dhe i... një bëzollëkë, pra të artan grupit me valigjen që dhja para, dhe me thonë, na dëshiroj që ti marim valigjet edhe ne bashkë të shkojmë me mërgatën. Unë këtë nuk ja dëshiroj, dhe me thonë, asë njerit, po dhe të bëjmë që mos, pra, spaku, pra, të ulmi këtë trend, pra, të ikjes e të rive, pse jo, me përkushtim, me pun, pra, dhe një pjesë e tyre dhe të ashojnë këthimin e tyre me ti marim valigjet dhe të këthejnë në vendlindje. U mendoj se dhja dalim këtë drejtim, përshak se dheri më tash, pra, kishtë një mbyllin, një guacë në skenën politike, pra 30-50 njerës të cilët vazhdimisht gravitonin për një pozitën në pozitën tjetër, pra vota për ta ishtë në funksion të 30 personave dhe familjarve të tyre. Tani më ka një ndryshim i cili mendoj që dhjetë esencial, dhjetë një ekzekutiv në shërbim të qytetarit, në realizim të programit, në realizim të premtimeve dhe mendoj që dhjetë rezultatet e para në fjodim. Kur jemi të këto rezultate ose të premtime, duke që kanë filluar negociatat për formimin e qeverisë re edhe a do të merë koalicioni ju i vlen atë qëfar kërkënkua qytetarit dhe votusit ujtë të qeveria ashme pasi ju keni përbalë një vot të shumicës Maqedonës e cila ka marrë një votë shumice, qëfar mund të imponoj pushtetin? Pra, me thonë drejten, pra nuk në konvenon kjo dalim shumë i matë në kampin politikë Maqedonës, dhe me thonë, kur ato janë afer njeri tjetërit, rritët pesha e faktorit shqiptarë, votës shqiptarë, për si do që tjetë, me ndoj që nëse duhe një qeveri stabile, një qeveri orientu me drejtë Evropës, një qeveri që dhe lufton korupcionën, një qeveri që duhet e kapshme, dhe më thonë, për qytetarët dhe që duhet pënon, atëherë pa tjetër, dhe më thonë, tjetër dhe partneri shqiptarë aty. Ne fillimisht dhe ndërtojmë parimet e kësaj qeverisje, dhe më thonë, dhe për integrimet evropiane, luft korupcionit, këthimin e shtetit ligjor, funksionimin e institucioneve, meritokracin, dhe më ndaj mund të dëshvillim biseda dhe për rresore dhe për lidhe për putin e dy programeve, dhe këtara dy koalicioneve që del programi i përbashkët qeveritarë. Dy parime kërësore të kësaj qeverisje është integrimin e bashkimin e Europian dhe në strukturat e Euroatlantike në qovë se këto parime, dhe disa parime që i përmendet ju mësi për do të preken nga, ose do të mos të lejon të zbaton nga vëmëro dhe përmëne, a do të ndryshoj qëndrimi juj? Pa tjetër, për nejmi në fillim të bisedimeve, mendoj që sinjalet janë pozitive, mendoj që me optimizëm i shof formimin e qeverisë re dhe përveshen e dhe më thonë, kapjes dhe më thonë me realizimin e programeve dhe premtime që kemi edhe. Një gjë që ju bashkon dy koalicionet shqiptare është integrimi, drejt integrimit bashkimit Europian në qovë se kërkohen ndryshimet kushtetuse të cilat donë votë mbi 80% vota.
a do të bashkohen vota dhe do të kërkoni dhe votën nga koalicioni i frontit evropian që ta bëni gjatë tillë? Kështu të jemi, dhe më thë ato që i njojnë rrethonat, propaganda e 4 viteve të kaluara që ka qenë gojën plot për integrime dhe nuk kanë lëviz asë 1 mm, dhe më thonë çështjen integrimeve, për kundrazi, dhe më thonë kanë kishë përdor flamurin e Europian për afera korruptive, dhe më thonë diçka kanë folë krejt që të gjë, dhe më thonë kanë realizu. Duhet ta kemi parasysh se parlamentin i Maqedonisë numëron 120 deputetë. Dhe më thonë edhe në mandatin e kalur, Vëmëro ka pasë mbi 20 deputet. Ta shka, dhe më thonë, shumë më tepër mbi 50 deputet. Pra, për të ardhërit e ndryshimit kushtetuse, faktor kyç është Vëmëro dhe pëmënej. Dhe më thonë, ne du të gjejmë formën, mënyrën, ta bindim, dhe më të bindim ata, që bashkë me ata, dhe më thonë, të levizim drejt integrimeve. Dhe momentin kur ata dhe bindin, tjenit sigur që në parlament dhe këtë bindin 100 vota, që dhe votojmë pro ndryshimit kushtetutës apo integrimeve. Mund të them që aty të preashtoj Levicën, po subjektet tjera, që ofshin Macedone, që ofshin Shqiptare, pra në programet e tyre fillojnë dhe mbarojnë me Unionin Evropian. Zotë Megjithi, ka pas shumë frymë nacionaliste gjatë fushatës e Vëmëro dhe PMNS, në qofë se kjo frymë do të kthehet, jo vetëm ndaj hapave që ka bërë shteti i Maqedonisë në marrëveshje ndërkombëtare dhe ndaj shqiptarëve, a do ta lejonin gjë të tillë të ndodhë? Mendoj që në të kaluarën kemi dëshmu që dim të reagojmë kur duhet të reagojmë, po për opinionin në Shqipëri dhe më gjërë, dhe më thonë duhet ta kemi parasysh se Vëmëroja e vjetër është në koalicion të thellë strategjik me Ali Ahmetin dhe Badin. E kam fjallin për Nikola Gruevskin, Sasha Mjalkovin, dhe gjitha ato dhe më thonë që janë të kanë të vërgjakura duart me gjak shqiptari, me proceset e mëntuara, me korupcion të lartë, me zhvendosit të vendit prej përëndimit ka Lindja, edhe atëherë dhe sot pra janë në kampin tjetër politik. Kjo është një Vëmëro e re, nuk paragjikoj dhe më tonë që është ashtu apo kështu, nuk e kemi zgjedhni, e kanë zgjedhë qytetarët e vendit, shansën e u ka dhënë Pala Maqedone, dhe më tonë qytetarët Maqedonës, nuk kemi ne ato që mund zgjedhim a bëjmë koalicion me njërën apo tjetërën, po ne dhe më tonë jemi për opcion shqiptar, legjitim, me legjitimitet të plot, dhe ne dhe jemi në një qeveri të re, vetëm atë kërë shojmë që i përfacojmë më një dinjitoze shqiptarët në Maqedoni dhe mandet gjithë të tjerët. A du të mbaj në qeverinë ashme partëni ju si votë shqiptare, ato përthamë resurse ose ministritë si latë shqiptarëve ju të akojnë që të kenë përfacimin e tyre dinjitoze në këto institucione? E para, dhe më thonë, politikën e bëjnë numrat, kësa e radhe, dhe më thonë, numrat nuk janë në favor pra të kombinimeve të këtila, sepse shqiptarëve nuk është në favor të votës shqiptare, apo me të materializimit të votës shqiptare, kur në kampin Macedon ka një dalim këshu historikisht nuk ka pasur, dhe më thonë, që këto t'jene afor numrit 16 dhe lësë dhe me atë të bjenë ndër 20 deputet, pra në kjo nuk është në kalkulime, nuk ne i vështirëson pozicionin e bisedimeve, t'jemi të realt, mirë po përkushtimi jonë dhe jetë për qeverisja reale, dhe më thonë, jo për simbolike. Opcioni shqiptar vlenë dhe jetë garant, dhe më thonë, për orientimin e qeverisë drejt Unionit Evropian, drejt NATO-s dhe në veçanti, dhe më thonë, dhej shteteve, dhe më thonë, e fqinje Kosovës dhe Shqipërisë, të cilët janë shtete omë tonë. Faleminderit që ishe në dy sinin, zotë Megjithi. Faleminderit edhe juve.